Përshëndetje, nëse je një adhurues i maceve, kjo është video e duhur për ty. Në këtë video do të tregojmë një legjendë spanjolle që titullohet Pakti i macës me djallin. Gjithashtu do të tregojmë dhe shumë gjëra interesante që nuk i dini më parë. Ju ftojmë të na ndiqni deri në fund. Në një kohë të largët, në një shtëpi të vogël mes pyjeve të dendur, jetonte një grua e re me foshnjën e saj dhe macën besnike. Shtëpia ishte mes pemëve të larta dhe çdo natë era përkëdhelte degët e tyre duke krijuar një fshfërim natyrore. Macja, një krijesë e zgjuar dhe dinake, e kishte ndjerë se në errësirën e pyllit fshiheshin forca të errta, por ajo nuk kishte frikë. Një ditë grua detyrohej të largohej nga shtëpia për një punë urgjente, por nuk mund ta merrte foshnjën me vete. Ajo u drejtua Koteles. Kotelja ime, të lutem, kujdesu për fëmijën tim, do të kthehem sa më shpejt të jetë e mundur, tha ajo dhe i përkëdheli kokën. Macja ju afrua pranë fëmijës dhe filloi të flinin gjumë. Pa pritmas, shfaqe djalli një qenie lig me sytë që i digjeshin si prush. Ai buzëqeshë dhe me djallëzi bëri një hap përpara, por menjëherë macja u hodh para djepit dhe e pyeti. Pse ke ardhur? Çfarë dëshiron? Unë po vi të marr fëmijën, tha djalli. E po nuk mundesh, tha macja, duke lëpirë njërën putër. Kafshë pa fytyrë, nuk mund të bësh asgjë për të më ndaluar. Shumë mirë, i tha macja me zgjuarsi. Bëj një marrëveshje, nëse e merr me mend numrin e saktë të qimeve që kam në trup, mund ta marrësh fëmijën. Nëse kjo nuk ndodh, do të ktheheni menjëherë nga keni ardhur dhe nuk do të vini më kurrë këtu. Unë do të jap 3 shanse, i tha macja. Djalli nuk mund ta refuzonte këtë marrëveshje. Atij i pëlqente sfida, dhe kështu, duke menduar se do të ishte e lehtë, ai e pranoi atë. Dhe me shumë durim filloi të numëronte qimet. 1, 2, 100. Por në një moment të caktuar, një zog i vogël këndoi, kështu që djalli u hutua. I zemëruar vazhdoi. 100, 200, 300. Në ato moment era hyri nga dritarja dhe rrëmbeu qimet e macës, duke bërë që i ligu të humbte edhe një herë numërimin. Tani ke 2 mundësi, ja kujtoi macja. I mërzitur djalli filloi të numëroi përsëri. 1 milion, 2 milion, 3 milion. Kështu që macja tundit pak bishtin duke fërkuar hundën e djallit dhe ai të shtiu. Të gjitha qimet e macës fluturuan kudo. Keni humbur shansin tuaj të fundit, tani largohu dhe mos u kthe më kurrë. Djalli ishte aq i zemëruar, doli jashtë dhe premtoi se do të vinte një ditë të fitonte bastin. Kur gruaja kthehet në shtëpi, ajo nuk ishte në dieni se çfarë kishte ndodhur. Shikon foshnjën e saj të dashur dhe macën pranë njëri tjetrit. E përkëdhel macën dhe i thot fjalë të ëmbla duke e falenderuar për punën që kishte bërë. Më pas përqafon fëmijën dhe ndjehet tepër e lumtur që gjithçka kishte shkuar shumë mirë. Kjo është arsyeja pse macët dhe sot e kësaj dite i lejnë gjithmonë qimet të hedhura andej, sepse në këtë mënyrë djalli nuk do të marrë kurrë hak. Ai kurrë nuk do ta di se sa qime kanë macët në të vërtetë. Macët janë krijesa magjepsëse dhe kanë qenë të rrethuara nga mistikë dhe besime të ndryshme në kultura të ndryshme të botës. Këtu do të japim disa nga legjendat dhe besimet më misterioze për macët. Macët dhe bota e magjisë. 1. Roje kundër shpirtrave të këqij. Në shumë kultura besohet se macet mbrojnë shtëpinë nga energjitë negative dhe shpirtrat e këqij. Disa besojnë se ato mund t'i shohin shpirtrat ose të ndjejnë praninë e tyre. 2. Lidhja me botën përtej. Në Egjiptin e lashtë, macet konsideroheshin si mbrojtëse shpirtërore dhe ishin të shenjta për perëndin Bastet, e cila përfaqësonte pjellorinë, mbrojtjen dhe misterin. Besohej se macet shihnin gjëra që njerëzit nuk mund t'i shihnin.
3. Macet dhe magjistarët. Në Evropën mesjetare, macet, sidomos ato të zeza, shpesh konsideroheshin si familjare të shtrigave, shoqërues shpirtëror me fuqi magjike. Disa besonin se shtrigat mund të shndërroheshin në mace për t'u fshehur nga ndjekësit. 4. Macet dhe shpirtrat e vdekur. Në disa pjesë të Azisë besohet se macet mund të shoqërojnë shpirtrat e të vdekurve në botën tjetër ose t'i ndihmojnë ata të kalojnë në paqe. Në Japoni, macja Maneki Neko, macja që bën me shenjë, sjell fat dhe pasuri. Macet dhe besimet popullore. Një mace e zezë që të pret rrugën në disa vende si Britania dhe Japonia, kjo shihet si shenjë fati, ndërsa në disa kultura perëndimore besohet se sjell ters. Macet dhe sëmundjet. Disa popull të lashtë besonin se macet mund të thithnin sëmundjet ose energji negative nga pronarët e tyre. Në disa kultura aziatike besohet se kur një mace gërhiste pranë një të sëmuri, ajo e ndihmonte të shërohej. Macet dhe ndryshimet e modit. Në disa vende besohet se kur maca fërkon kokën pas smurit ose lahet shumë, kjo paralajmëron shi ose stuhi. Sytë e macës si dritare përtej botës sonë. Disa mite thonë se sytë e maceve janë porta drejt botës së padukshme dhe se ato mund të shohin dimensione të tjera. Macat dhe mbrojtja e shtëpisë. Në Rusi dhe në disa vende të Europës lindore, kur dikush shpërngulet në një shtëpi të re, fillimisht lihet një mace të hyjë brenda. Besohet se ajo do të largojë energjitë e këqija dhe do të sjellë lumturi. Në Skoci besohet se një mace e zezë që hyn në shtëpi është një shenjë fati dhe begatie. Macet si krijesa misterioze. 9 jetët e maceve. Ky besim vjen nga aftësia e tyre për të mbijetuar në situata të rrezikshme dhe për të rënë gjithmonë në këmbë. Në disa kultura thuhet se kanë 7 ose 6 jetë në vend të 9. Macet dhe hënësia. Disa popullsi të lashta e lidhin macen me hënën dhe feminilitetin, duke besuar se ato janë krijesa mistike që ndikohen nga fazat hënore. Të nderuar miq, këto ishin disa nga misteret e maceve. Nëse je një adhurues i maceve, mund t'i bëni like videos dhe ta shpërndani. Faleminderit për kohën tuaj, do të takohemi në video të tjera.